Policia greke e Kakavijës ka bllokuar një numër të madh të pasaportave të reja të emigrantëve shqiptar në vendin fshinj, që ishin dërguar nga Ministria jonë e Jashtme, pasi kishin aplikuar për pasaporta në konsullatat tona në Athinë, Selanik dhe Janin. Shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Greqi prisnin këto ditë të merrnin pasaportat e reja, por mënyra skandaloze se si u transportuan nga Ministria jonë e Jashtme drejt Greqisë hodhi në erë këtë procedurë. Pasaportat ishin futur në çanta me të cilat zakonisht transportohen rroba dhe pas një shoqërues të ministrisë ishin dërguar me linjën e autobusëve Tiranë-Athinë, por gjatë kontrollit të policisë greke në Kakavi, kjo dërgesë ka krijuar dyshime dhe çantat janë bllokuar. Gjithashtu, policia greke ka ndaluar shoferin e autobusit të dyshuar në një trafik me pasaporta shqiptare ndërkombëtare. Kjo situatë ka krijuar shqetësime edhe për udhëtarët e autobusit, të cilët po pengoheshin të udhëtonin drejt Greqisë. Pas disa orësh situata është sqaruar dhe shoferi është lënë i lirë të vijojë rrugën, ndërsa çantat me pasaporta janë bllokuar deri në mbërritjen e punonjësve diplomatik të autorizuar për tërheqjen e tyre. Gazeta Panorama kontaktoi me konsulin ton në Janin, Pervin Gjikuria, i cili nuk e mohoi bllokimin e pasaportave nga policia greke, por e cilësoi si një procedurë në vijim që do të zgjidhet shpejt. Por peripecia me pasaportat nuk ka mbaruar në Kakavi, pasi një pjesë e tyre janë vjedhur në Athinë. Një punonjës i ambasadës sonë i të roqi pasaportat nga Kakavia, por makina me të cilën po i transportonte është vjedhur në një parkim në Athinë. Sipas Konventës së Vjenës, dy janë rrugët e transportit të materialeve diplomatike, përmes pakove diplomatike me avion si kargo ajrore ose me rrugë toksore me mjet me targa diplomatike, dhe të shoqëruar nga një korrier diplomatik.